OKB-ja nisi sot edhe në Shqipëri fushatën globale kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave. Dhuna ndaj grave në Shqipëri është një problem i madh, por ende i fshehur në pjesën më të madhe, sepse ndodh brapa dyerve të shtëpive. Megjithatë, numri i rasteve të denoncuar apo rritet me shpejtësi deri në 9000 këtë vit, dhe kjo sipas vëzhguesve tregon rritjen e guximit të grave për të denoncuar. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Organizata e Kombeve të Bashkuara nisi sot në Tiranë, ashtu si dhe në gjithë globin, një fushatë dyjavore ndërgjegjësimi kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave. Slogani i kësaj fushate, që do të përmbyllet me ditën botërore të drejtave njeriut pas dy javësh, është "Unë zgjedh të jetoj pa dhunë", por veprimtarët pohojnë se dhuna ka shkuar deri në raste ekstreme si vrasjet. Bëhet fjalë jo vetëm për dhunë, por edhe dhunë që është në raste ekstreme siç janë vrasjet, janë shtuar së tepërmi vrasjet ndaj grave, ndaj motrave, ndaj vajzave shqiptare. Sigurisht që është rritur edhe niveli denoncimeve të këtyre rasteve, kjo edhe për shkak të ndërgjegjësimit që është bërë tashmë ndër vite edhe nga organizatat. Megjithatë, vlen për të theksuar që vazhdojmë të jemi në një situatë emergjente dhe një situatë jashtëzakonisht problematike, ku mendoj se duhet të bashkëpunojnë të gjithë institucionet për t'i dhënë fund dhunës. Sigurisht që organizatat bëjnë aq sa mundën, por puna jonë është krejt modeste në këtë fushata. Është një punë që e cila do ta marr përsipër gjithmonë struktura shtetërore, siç është Ministria e Mirëqenies, Ministria e Rendit dhe institucionet të tjera. Organizatat e shoqërisë civile kanë patur gjithmonë mbështetje në përpjekjet e tyre, donatorë dhe diplomatë evropian, të cilët u bashkohen nismave për shkak të dhunës së shtuar ndaj grave në Shqipëri dhe për ndjeshmërisë së tyre të madhe ndaj vështirësive sociale që kalon vendi për shkak të kësaj dhune. We need to speak out, and therefore it's you here today who are the best advocates against gender-based violence. Por ne duhet të flasim për të dhe ju këtu sot jeni avokatët më të mirë kundër dhunës me bazë gjinore. And we need to advocate in the families, among our peers, and in the community in general. Dhe ne duhet të flasim këtu, duhet të flasim në familjet tona dhe duhet të advokojmë me të gjithë kundër dhunës. Nga ana tjetër, edhe administrata shtetërore, policia, gjykata dhe punonjësit social po bëjnë punën e tyre në trajtimin e rasteve të denoncuara. Sipas tyre, rritja e numrit të denoncimeve tregon në rritjen e guximit të grave dhe vajzave për të denoncuar dhunën që psojnë në familje dhe jo thjesht shtimin e dhunës, e cila gjendet në mes të shoqërisë. Prandaj gjithë përpjekjet tona janë jo vetëm që ne të kemi mundësinë që ta luftojmë mekanizmin shtetëror, është e vërtetë që ne bëjmë ligje, bëjmë rregulla. Por brenda këtyre rregullave dhe ligjeve tona, brenda burokracisë sot, ka nevojë për më shumë opinion publik. Dhe aktiviteti sotëm i shkon drejt për drejt opinionit publik, që të kemi më shumë mundësi, që gratë dhe vajzat e dhunuara të kenë forcën të raportojnë, të kenë forcën të denoncojnë, të kenë forcën të marrin këshillim pra punojësve social, pra psikologëve, pra njerëzve cilët janë pranë me to, pra institucionet shtetërore, pra policisë, pra gjykatës. Numri i denoncimeve është rritur. Shqipëria është një nga vendet problematike të Evropës ku dhuna ndaj grave dhe denoncimi i rasteve të dhunës është në rritje sipër. Vetëm këtë vit janë regjistruar afro 9000 raste të reja dhune të formave nga më të ndryshmet deri në humbje të jetës së zonjave të viktimizuara. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.